Banorët e lagjes Skënderbeg në qytetin e Shkodrës duke se tashmë kanë dhënë mbështetjen institucioneve për të mos dhënë nga banesat e tyre pa një vendim gjykate, pavarësisht përplasjeve me përmbaruesin, ato vijojnë të kërkojnë drejtësi dhe të mos dalin nga banesat e tyre. Me ditë, Ministria e Drejtësisë, Krimi Ekonomik, Ministria e Mbrojtjes, se çfarë krimit kanë bënë këta falsifikatorë, nuk thon pak po të paktën 20-30 milionë euro si kanë falsifikuar prona. Edhe nuk e di, na kërkojmë vetëm drejtsinë. Asi sa në motje për vetëm drejtsinë. Sot kanë dalë në deklaratë se na ka marrë Ministria e Drejtësisë, Ministria e Drejtoria e Policisë, se nuk i kanë letrat në rregull, edhe me falendëruar ata edhe mediat. Sot policia e shtetit kanë komunikuar me disa banorë sepse nuk kanë mbështetjen tonë, këta njerëz, sepse nuk kanë dokumentin për katës nga gjykata që të nxjerrin 36 familje në rrugë. Prandaj jena këtu, falenderojmë policinë e Shkodrës shumë, sepse kanë ecë në rrugë drejt siç duhet. Se po të kishin ecë në rrugë të atyne, ne sot do ishim jashtë me gra, me fëmijë, me pleç, me plaka. Shumë faleminderit për jush. Ta dinë gjithë, siç kam hi unë, në vendim këshilli bashkia kanë hi gjithë. Pa më varsisht, ka disa familje që i kanë bënë spostime ose shite blerje me njën i tjetërin, por këtu nuk është zaptu asë një objekt njërë abuzive, vetëm me fletë blokime nga bashkia, në kërkojmë me fjallët vetëm drejtësi, nuk do në mëshirë, po tjetë puna për me blerje këtë nërtes në atë konë ne me blerje për parën, sepse na jena venosë në bazë reglove, në qo se ka pas në një të korruptuar bashkia në atë kohë, që mund pretendojnë disa që janë zhduk disa fletë regjistrime si nuk ekzistojnë, janë 30 e sa fletë blokimit që cilat janë verifikuar nga prokuria shtetit edhe rezultojnë gjitha të rregullta, janë edhe gjallë personat që i kanë hellë firmat edhe dhënë vulat, pra kështu do më thonë nuk mund të hellet po është një shtetë për një personit që është falsifikator. Një ditë më herët këto banor ishin pranë gjykatës së rrethë gjysor Shkodër.